se familja, kë bepojmë i prokurisëm, lejoni më shprejnë në shtë njërë i otë mirë, kë mundet me konë po lavra dhe dalaverat prokurisë. Sepse si kur prokuroria atish atë që interesu me... A lavra dhe dalavere? Po, mundohen me hedhë pluhën syve që tojnë mbi njëve si familje dhe mbi publikun, se dhe publiku besoj ka një interes... Po, në këtë rast, po e bëni prokurorin bashkëpunëtore? Si pas me ndimi tonë që si familje, po thomë sepse prokuroria atish në konë qatë që të interesu me, që shpo deklarojnë, për mu zbulu kjo vrasje, kjo video ka mujtë mu dërgu për egzamanim, qështë në herën e parë, ku i dyshuar i është shpall i pafajshëm. Mirë, si ka rjedhë procese? Të ndalimi pak tek procese. Si ka rjedhë procese, sepse po bëhet fjallë për një proces i cili po vazhdon në FBI. Si ka rjedhë procese? Fillimisht keshim një dënim me burgim të përjetëshëm. Si erdhi deri te ky dënim? Që kjo është shumë e që ditëshme për neve, në nuk po muna asë ta akceptojna. Qështë dëtësia Kosovës për shemull, 3 herë ose 4 sa herë i ra për me u denu me dënim të përjetëshem, 1 herë 35 vite dhe tonim për me u shpallë i pafajshem. Kjo është shumë e pakuptushme për neve si familje. Po mbi qëfar prova u dënua, sepse është shumë interesant. Njëherë dënuot, pas ta jullë dënimi, pas ta lijet në liri. Mbi qëfar prova ndodhen të tri këto ndryshime, sepse kemi tre ndryshime të vendimit final brenda një procesi gjithësor. Janë provat e kamera, o kena dëshmitarve, por fakti kësor që nuk është ftu asë njëherë dëshmitar e në seancën gjithësor, është bajza e personit të cili u koni akuzum, sepse në dëshmijat e para bajza tina ka thonë që i ka dalë me gjitha deklaratat, i ka dalë prindit tina kunder. Cilat kanë qenë deklarimet e vrasës i të dyshuar në këtë rast? E vajzës e ti? A i ka thonë që une qatë ditë jëmë kunë. A jo? Të është punisna për tina, i dyshumi kujësor ka thonë që une qatë ditë jëmë kunë në gjypë me qikën teme. Personi dyshumë u konin në stacion policorësën prokurori ku e kanë marë në pytje, policia jënë arë prej pejes, e kanë marë në intervjis qikën e tina në strelcë, ajo ka deklaru se une atë ditë nuk jëmë dalë për shpije hes, edhe 20 vjetë i bona asë një herë une nuk jëmë konin bjeshkë. I kanë thonë, a mundës që tu deklarata mi a thonë prindit tonë, ka jo ka deklaru që po, prej aty e kanë marë e kanë punë pej, ajo është rëvëltu edhe u fjallos me prindin e tina, i ka thonë, mësën përziti mund të punë të edin shumë mirë me konë një konë, e që a ki bu? Pra, ju me ndonjë se edhe shoqja dënjetës në këtë rast, edhe ajo e ditë vërtetën. Po, besoj që duhet me ditë si familjari dyshumit në shta e dinë. Pra, në këto incizime, si pas bisedave paraprake që i kishim, në këto incizime vrejt një makinë e tipit gjep që e quajmë një, pra një gjep, edhe vrejt dënjeta duke u futur në makinë. Po, si vas prokurisë ato, sepse nuk është vërtetu sigur, sepse që ta thash, qësh mundet prokuria, nëse i shkon qa që interesume, pëse nuk e kanë qu me njëherë, qësh herën e parë ko është pali pafajsh, pëse kjo video nuk u dërgun në vëraj, me herën e parë jo, me u zhagit që 8 vite. E keni parë në të njëherë atë material? Po, është prezentuar dhe gjatë seancës gjysore. Shihet gjypi i të akuzumi që ndalet, hapet dera, thurë që hypë do njeta, dëshmit të tina jonë, asë një me tjetër nuk është e njejtë. Njëherë ka thonë, jëmë ndarë me përshëndit një bashkëpshatarë. Ajë person ka thonë që une atë ditë nuk e kom taku të akuzumin heqë. Ka thonë që jëmë ndarë me mu ka prish mekanizmi dheres. Qysh për shemull të pëmun është për asë minuti është shumë i madhë, qëllë atë dhera e pasme, tu e gra gjypin edhe pëmun është me mshelë dherën e pasme. Ajo, besoj se nuk mundet ato me bo asë kush, se duhet mu pak lakjes duhet për me punu me dherën e mbram. Jo ndalë të një ukon për nari i qësaj shpije ku jo në marë kamerat. Neve nga ka thonë që atë ditë, masi që është bo arestimi tina, gjatë e kanë marë se ukon në moshën 18 vjetë që i person, e kanë marë si anonim, nuk e kanë publiku që atë person djallin e përnëri qësaj shpije ku jonë marë kamerat. Neve prokuroria në ka thonë që dëshmija kryesore është dëshmija e tina. E për 2 vite, sa kanë pas kontakt me ta, qësaj ka roa tina me konen para bërgim,
Prokuroria nuk ka qenë në gjendje me marrë një deklarat me shkrim nga ona ati personi. Pse neve Prokuroria në ka thonë pra, që... Pra, një person kam betur 2 vite në burg? Jo, i akuzumi u konë në burg, po djali i pronojt, ku jënë marrë video i ngjizimet, që ditë ka u konë aty... Ku morën video i ngjizimet? Në cilin fshat jënë marrë? Në fshatin Stelz, në shtepin e në diju saj. Në cilin fshat jetani jësi? Në Stelz tëtë. Dhe këto sa jënë largë shpia juaj derit të këvendi ku jënë marrë gjërimet? Po në ashti jo në dikon 500 metra besoj kështë. Do të të ju i njënë edhe personat cëllë? Po, i njënë që ta është shumë e dyshimt. Sa ka qeni i akuzumi në para burgim, njëve Prokuroria ka deklaru që jemi në kontakt me qëtarë, edhe në qysh nuk kanë mujtë me marrë asë një deklarat me shkrim për i qëti personi. U konë si dëshmija vetëme që mundat më në animu dhe të zbardje së rastit si pas prokurorisë. Por ju si familje, e keni kërkuar të vërtetën edhe të këfëqen tuaj prej ku jenë marë pamjot filmike? Na, jena shku të prënoj shpisë për me, me thonë se ti, e kina di që ka kamera, a ka mujtë me fokusuar se diçka, aty kina rezultu negative, nuk na ka dhonë kamera, ta s'ko gjohëheqë. Por prokuroris ja dha? Prokuroria nëse nuk gaboj, ka marë mas 6 jave. Sëpse për 6 jave dit e ka pas London të gejaj, Albrim Mujaj. Sikur a i të kishë përnu vish pak me intensitet ose me seriositet, për që ato 6 jave dit, qëshu që masi që u gjetë trupi i vramë, të ishën qërë që ato ka mera mirë, kishin mujtë nështëta me pa dënje, mu zbulu edhe ma e të kërshë. Jo me lonë për 6 jave dit. Po, dhe si u gjetë dënjeta? Kush e gjetë? Do njëtën e kanë gjetë disa bashkëfshatarë, në shku për me prejdu, edhe kanë tonë si bas tyne që e kanë hetu kuajt në basë të e sa që po dionë, nuk kanë vazhdu kuajt ma shqomë, jënë zhduj për tyne, e kanë po që është një trup, edhe e kanë maj kanë njoftu policin. A keni ndonja informacion në lidhje me kohën se kur do të kthejen nga egzaminimet, filmimet prej FBI? Këto video nëse nuk a bëjë ndërgu më shumë se para 4-5 mujë dite. Po. Edhe që kjo është dyshimi, pëse për shemull dyshimi kërësore të prokuroria është, ose të prokuroria kërësore të prokuroria Valbon Haxhosaj, të shtinë me dyshu që kjo është e një anjshme. Sëpse rasti i vetëm që për i deshtonë kësaj prokurorie, është rasti do njetës. Dhe kjo përndodhë jo nga paftësia e sajna, sepse unë me aqë sajnë një dhe gjithë sre njojnë, e dina që ajo është e aftë për me zbulu edhe ka potencial. Po që ka përndodhë me to që po e ndalon për mos me të regu të vërtetën, mundet me ditë veç ajo. Po qëfar me ndonje se përndodhë me ta për mos me të regu të vërtetën? Për mos me zhvillu krejt hetimin? Unë e kom pas kontakt me prokurorën, i kom thonë se këto janë dy opcione, si mas neve, ose mundet me kone shqitne, ose e kërcnume. Ne i kena thonë, nëse je e kërcnume, kje dhe ti familje të koptojna. Mundesh me hek kajdoj për rastit. Mu nuk dojna na me ndodhë vrasje tjera. Ka ndodhë vrasje adonjetës, u kry. Pa jo, une nuk gudzon askush me kërcnu Valbonin, edhe unë ne nuk shqitna. Këto është një opcion. Por... A keni pas rastin që si familje të kontaktoni me familjen e personit tani më të akuzuar, apo që jo pretendoni se e ka kryer krimin? Jo. Dikun të njëta është gjithë me datën 17 dhjetor, saj ka ra asajna me najt një ditë ose dy në ekspertizë, që shë është ta tradita që mësë ditës cërmonisë varimit, jo edhe 3 ditë pame. 2 ditë ajë bashkë me familjarë tina, jo në ardhë, edhe ditën e varimit, edhe 2 ditë mësë anajtë pame, ditën e tretë nuk kanë arve, që shtuat në promje kanë bo policia arestimin e tina, për ati momenti kena ndër prej kontaktet me familje tina. Pse me ndonë së vra dënjeta? Që ta jenë ato e lypë, që të dvjetë jenë ato e kërku, me ditë arsyen pse. Edhe dyshimi kërësore mundet me konë, pse e ka shtu ata me bo këtë vepër, edhe kush ka mujtë me konë bashkëpuntor me ta. Se për neve, për shumë, si u denu, si nuk i denu, në tashëm i dhije në amësu me vujtje, nuk qënë pesh. U denu, su denu... Pra, jo a të do një shkëllqim që mrena makinës e cila dyshojtë se e mori do njëtën, nuk ka qenë veç një person.
si mas gjosa, qështë thash edhe ma hejet, për shtëpijat tona, deri te vendi ku duhet u duf donjeta me hyp në autobus, jo në dikon 2 ose 3 kilometra. Oshtë e vërtet që donjeta o hyp në gjypin e tina. Po momentin ku shkojt rruga kësore që qënë për pej për deshan, donjeta që aty u duf me shdruj për me prejt autobusin me shkun punë. U konë mesi ditës, u konë lokalin qendrët strelcit, një reagim, ose me një të mbrit me vogël, sa do e donjec, kish mujt me pa dikosh ose diçka, sidomos kur ka vazhduar me hy në bjeshk. Një reagim i vogël i donjec, kish mujt me hub kontrolën, me ra gjypi posht ose diçka, kish mujt donjeta edhe me i pështu me dalë për gjypit. Por a ka mundësi që vrasjat të ketë ndodhur dikun tjetër dhe pastaj trupit të tjetër në bjesht të deshanit aty ku gjatë? Eksiston edhe ajo mundësi. Aty nuk mu i me thonë po ose jo, trupi është gjetë në bjeshk, të shku ka ndodhë vrasja, qësh ka ndodhë. A ka edhe ndonjë kamera tjetër ku janë marë gjirimet e cila do të mund të avërtetante edhe rrugën e lëvizës makinës? Oshtë edhe dikun pak ma nëllët, oshtë edhe shtëpia një bashkëfshatari tjetër të strelcit e përmë, Gzim Abdimetaj, e ka fosë kusu, a ditë në fshatin tonë bashkë që a ditë ka pasë u dek një person, kanë pasë në gjatë kohë për me shkun të pame tina. I dyshumë i kësoj që u konë, thëtë se une jom shkun të pame, jom këthyt, këm vazhdu pak për pjetë, po jom këthyt e në bunaj pushës që i tojnë ana, këm vazhdu të poshtë për me dalë të varezat atje. Po për fatë mirë, qëpia e Gzim Abdimeta e ka fokusu që aj person ka vazhdu dëjtim për pjetë, e jo që shka deklaru që është këthyt. Dhe krejto mos përputhje një personit cili dyshohet për një vrasje i lirë. A rëzikosh në të njerë, a ndijesh në të njerë rëzikun që po e bën krejt këtë përpjekje për ta ditë vërtetën? Një realitet kështë që dikën do t'a fusë të mburgë? Eksiston mundësia nga ona tina, sepse aj t'ashti shtetin e ka kapë në dorë, dëjtësin e ka shti në dorë, vrasja për ta mundet me konë sukërë që tojnë mja hekujt një pule, mundet edhe familjarë tjërë njëve muna ndodha joja, për drejtësi e ka dirtin e hekun që nuk mundet mu dënu, suko që nuk u dënu për rrasin e donje që eksiston edhe ajo mundësi mundet me eksistu. Por nuk keni pas as njerë kontakt me familjën e ti dhe te, ose ata nuk kanë tentuar të kontaktoj me ju? Jo. Nuk ka pas në do një kërkim falje ose në do një argumentim të mos përfshirës ti në këtë nxarje? Jo, jo, prej ati momenti që shtash prej që u shbo arestimi tina, na i kina ndër prej kontaktet me familjate tina. A besën se ndo një dit dhe da dini sakt, verzion në sakt në gjarës ju si familje? Sikur të kishë mujtë me ndodhë kjo, për neve shkon një mrekulli. Edhe pse mrekullia nuk në të ka ndodhë në asë një rast, nuk besoj asë që të na mundët me ndodhë. Dyshimi tjetër nga ona jonë si familje eksiston, sepse mas lirimit tina, prokuroria ka mujtë me bo video ngjizime tjera, edhe mi marë ato ngjizime, mi dërgu jo video ngjizime që është kryesori. Do shta njësër, mas njësër mundet mu këthyra jo, edhe del që tjetë negative. Pra, ju me ndoni në rikrim të provave? Po, eksiston edhe, është dyshim nga ona jonë si familje. Pra, familja dyshën se... mundet më bo edhe video në gjizim tjetër, mas lirimit tina, jo mu dërgu videoja që duhet, po mundet me dërgu edhe në video tjetër me marrë në gjizim e masa në i, dërguin të këthejet ajo që nuk ka diçka në gjypin e tina edhe. Por ju a keni bërë një kopja, a keni gjirimin autentik ju si familje? Po, na është dhënë ka ona përkojse. Ju është dhënë? Po. Por ju nuk e dini sak nëse i njëti ka shkuar edhe në duart e FBI-të? Si mas prokurist të uve që është dërgu që ajo, po tash ata e din që ka kanë dërgu e që kanë bo. Dyshimi janë mundet me konë që mundet me dërgu video tjetër. Po, për a keni bërë një kërkes të kuptani se deri kur do të zgjatë ekzaminimi i këtyre videove? Jo, na, edhe na e kina kuptu për mes medjau që është dërgu kjo video për ekzaminim. Ndikon një ditë ose dy mësi që kena kuptu për me smetja, i nga shku në prokurori, prokurori janë a kanë konfirmu që po është e vërtit. Se për shumë, mos më nga njëftu neve, si familje, që është dërgu që kjo video për ekzaminim. Sa po i besën një organeve drejtësisë të vendit tonë, pas këti raste? Besimin nga ona në...